Në akuzën e krimit të favorit për infrastrukturën e grupit të Abilaj. Gjithsesi, tash kjo është çështje që gjykata ta marrë vesh. Po, megjithatë e kam Tahirin në linjë. Po, zoti Tahiri më dëgjon? Po, të dëgjoj Fezim. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Atëre, sapo zoti Çollaku sapo ka nxjerr dy fletë të pasaportave të bashortes tuaj dhe të babait tuaj, që sipas prokurorisë janë në dosje dhe janë të pa regjistruar në sistemin TIMS dhe janë të vulosura në hyrjen pra në kufirin italian. Këtë pasaporte janë. Dhe gjatë udhëtimit kanë udhëtuar me Moshtia Bilajin në të njëjtin avion, kishte edhe numrin e vendit. Në avion. Cili është trim sa për zotin Hoxha, si e kuptova? E kuptuat shumë mirë zoti Tahiri, tani mund të më jepni përgjigje për pyetjen? Fezi, kjo e gjitha është një maskarad. Pse? Është e gjitha një maskarad dhe një proces i komanduar politik. Nga kush? Nga kush, zotë të iri? Është ka që tjeshtë. Nga kush është i komanduar? Në këtë histori, mund shkosh fare kolaj ti në burg, me që mjetë, gjitha ta që janë aty mund shkojnë në burg, me që mjojnë mua, po një provë prokuroria që të thotë Sulmir Tahiri ka bërë këtë gjë për të dëstuar trafikun apo ka kryesëve urbanale, unë sot nuk e kam. U bë 2 vjetë që presë dhe unë sot nuk e kam. Artan Hoxha ma kujtoj që njërë shkoj më duket për arsyet një kontakti me ty në prokurorit sa orë. Po, pa diskutim. Burimin Fevzi. Për sa ko unë kam zgjedhur që i bje gjërave drejt dhe balit kujdo që e meriton, shikush rime mund ka kosto. Jo, të radhë dhe shkoj që tani, vedet... Unë kam vendosur të jenë kështë jam dhe nuk më duhet fare. O, zotë Tahiri, po pyta për dy gjëra konkrete, pra dy fletë pasaporte, si pas prokuroris... Po, o, zotë Tahiri, Artan Hoxha, atere, prokuroria tek ajo vendimi ku të ka marrë të pandehur, këngull që disponon 8 letër porosit të cilat provojnë që ju kini ndimuar grupin Habilaj duke i kryuar infrastrukturën e duhur, pra duke ndimuar në transport në malizit drejtim vitalis. Cila është përgjigja juaj në këtë rast? Gënjeshtër, gënjeshtër. Jini vëmë djeni ju për këto letër porosit. Janë 8-10 letër porosit që nuk thuet atë kundi që sa imi të i ka përnë që fare për kundra zi, thuet e kundra. Që sajnit Tahiri nuk ka tik tiri me këtë dhe ka jetuar prokuroria Italisë. Kini usuar ju nga malizin Itali me skaf, me familjen tuaj dhe personat tjerë. Po më ka mesuar, usuar me familjen ti me dhe do ustoj prap. Me skaf? Do ustoj prap, po më me skaf dhe me qap të ndoj qefi. Dhe me qap njeri logari. E kam bërë për para se ti isha minister, e kam bërë kur isha minister që do të apri prap tani. Dhe nuk i apjë një logari, po nuk kam kryer veror penale. Dako, jini vënd në djeni për këto letër porosi që kam arë prokurorisë apo jo? Mua nuk më, unë se më mund t'i këtë prokurorin dhe t'i gjithë gjukat, t'i se di. Këtu po këngullim, se ata mund t'a kënë të provë dhe asë i se di, asë në se di më, ose në mund t'a dim pak, kjo është problemi. Zotë Jorga, të lutëm, unë di që kam bërë vetë, unë nuk di që bëmë prokuroria, unë di që kam bërë vetë, dhe unë di që unë kam qenë minister i brëndshëm i Republikës Shqipërisë. Dhe jam sjellë në mënyrë shëmbullore, kam bërë të tyre mtime me sa fuqi kam pasur. Kam luftuar, kam pasur mundësinë qdo të setë Shqipërisë, dhe po të kthehesha mbrapsht, dhe poja po të njëtin gjë, me po të njëtin forës, dhe nuk e vrasë mëndje fare. Po si nuk e vrasë mëndje fare? Një kokër idioti që e gjova, një qështë e i pasiri, një kokër idioti që ka... Fal, jo, Tahiri, nuk mund përdorë është të gjutë, lutë. Unë e përdorë, ka një shpak, mësë është, aje ka pak një kokë rritjoti. Më falë, është qëj, jo, për kjo nuk është etike njërë, nuk mund të atua është të. Qa etike, më ku ka etike të më? Si s'pas ka etike, që do më thënë kjo më? A i kënjen publikisht në zonë bëndërë. Si kënjen, bo më të pjës për atë, në po them që e fa deklaratën, jetë versionin të. Zotërisë Pandehur, jo kë Edhe një herë. Si Pandehur i Tahiri. I Pandehur. Edhe një herë. Grueja ime dhe papa ime. Po pra, këtë më sqaro, për këtë të pyeta. Ja pra më dëgjo. Grueja ime dhe papa ime pas ka nështua drejt Italisë. Dhe në rinas polisi ka vënë bulën. Jo, prokuroria thotë Çollaku nuk të thotë që kanë bulën. Le t'i nxjerë dhe një letra. T'i nxjerë një letra të kapi. T'i nxjerë një letra të janë. Të lutem.
Po nxjerrë dhe ne shohim. Të flasish me një si? Pritëm një minutë. Ai ka letra, letra dhe letra të tjera. Po. Zi. Ka sa të mbaroj. Po. Vetëm një minutë. Lutem që unë as po ju. Çollaku, nxirja pra i ket për shkak të. Jo, kam edhe të tjera të cilën nuk nxirën. Ka deklarime, ka edhe provë të cilën prokuroria nuk ja ka treguar. Kto që nxirën këto dy që i nxorre. Ofensiv. Kam dal këto edhe të tjera dhe do ndërgjegjësohet edhe avokati edhe klienti i tij. Do përmirësoj edhe leksikun, sepse drejtësia kontribon edhe për këtë. Ja, këtu dhe mos fol kështu. Lutem mos fol më kështu. Kontribon leksikun për të gjithë. Nxirri letra që ti verifikoj. Ju ta bëjmë seriozisht të punën. Ky zotria, që thotë do kthehem do mbjell prap 200 mijë hektar drog këtu në Shqipëri. Ky është ai që do kthehet ta bëj 500 mijë hektar drog këtë vend. Ashtu që bëri sipas raportit italian. Ju lutem se ka edhe gjë tjetër. Konvencionistë të dy. Flasim me shkresa se zotria ka mundësi të përgjigjet për vakansën. Ja vetëm një sekond Tahiri se ka një shkresë tjetër. Kam shkresë po kam një shkresë tjetër. Po kemar telefon që flasun. Kam jo, ja vetëm një sekond. Zotëri mund të vinte këtu përballë siç ka qenë herë tjetër dhe ishte më e heshtur se sa sot. Po është nervozuar nga dosja, ajo. Le tani mos bëni replika, po tu e the. Tjetër John, e dëgjon fjalën e tij, dëgjon fjalën e tij. Sipas fjalës do të mbyllësh mikrofonin. Ja mbyllën mikrofonin, po nëse vetë ashtu të ballafaqohemi si do ta mbyll. Ai do të marrë banderën për të gjithë. Mos vol, unë jam mbyll mikrofonin, po po mbyll mikrofonin vetëm. Nuk ka asgjë takë, as i do të bëj ai të flas shumë. Absolutisht ke drejt, pra s'ka drejt të flasë shumë. Po ai faktin që ke. Kjo është gjuhë gashurie, nuk është gjuhë ministri. Jam shumë dakord, po të thot, më fal sekond tani. Të thot që po gënjen për dy letra. A mund të nxjerrësh letra ti shohim? Duke prezantuar të shkresa. Ti shoh. Po nxjerrë dy letra, mund të nxjerrësh pra. Po një minutë ta iri se po pres letrat. Si po nxjerrë? Ne mos të shpresë para të ato të pasaportës që nxjerrë. Ja ku ku ikë. Ja ku janë letrat e pasaportës, i kam unë. Ja, Fevzi, edhe timsin, Fevzi. Ne nuk ulëm. Ta ulësh. Fevzi. Merr edhe timsin. Vula, më fal. Vula këtu që shoh unë te kjo pasaportë. Është vul italiane. Merë dhe tipsi, si se dhe tipsi. Se t'i lego faqen. Nuk i ka gjitha faqen. Nuk ka vedhëm nga një faqe ka këtu. E po kam, i ka ndën faqet ka bima të vezi. Këtu ka vedhëm nga një faqe. Po pra po, po, thot që mje pasaportën e plot. Një kopje e epja të pandeur se nuk i ka. Atëherë. Këtu janë vedhëm dy faqe. Në cilat shënohet vul e aeroportit Fiumicinos, në mos gaboj unë. Ka marrë gabime e Fevzi, ka marrë gabime. Si? Tani, a ka mund të përgjigjem? Më këtë një përshaport tjetër e në shtetër gjupës të e. Po. A ka mund të përgjigjem? Po. Fevzi, mund të bëjë dy përgjigjem? Ose të kërë gjithë leksikon, ose... Po, të shumë e tjeshtë historia. E ka etuar prokuroria italiane këtë punë, ka etuar hyrë e dalje dhe e familje sime, ka etuar gjithë shka tjetër, jo më bënd dhurata, i ka etuar, ka shkuar të dyqanet, dhe ka thënë se ai tani nuk ka lidhje me këtë punë. Tani aty mund të mbledhet kushto, dhe të thotë jo, po janë 8 letër porosi nga Malezia, po janë këto janë të gjitha gënjeshtra. Po pse, pse thoni janë gënjeshtra kur prokuroria pretendon që i ka këto prova dhe do ja bëj publike gjykatë. Janë këto prova dhe do i vjen në dispozicion, por prokuroria thekson se nuk disa nga provat dhe deklarimet nuk vijnë në dispozicion për arsyet që mos dekonspirohen provat. Ja, disa prova janë do të po nuk vijnë në dispozicion. Prokuroria nuk ja ka vënë ende në dispozicion. Zotëris dhe avokatit të mbarojnë. Duja ti ignorantit më prop, që është e ka shku në gjykime, s'ka lidhje me gjykime. Po vazhdove që pluha, ka mundësi. E ka nga lënda narkotike. Prokuroria ka shku në gjykime, s'ka lidhje me gjykime. E ka nga lënda narkotike. Prokuroria ka quaj në gjykime. Po nuk i ka paraqitur të gjitha dosjet në gjykatë. Do të një, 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 po, të përmirësoj të folën ose e lëm këtë punë. Ke një fare më unë. Po, ka mundësi bim ose një vatre mos e fyej. Atëre mos fol. Çke? Lëre, tani thuaj çfarë kishe për të thënë. Ore ti thua se ti jot nuk e shfryer e pra fol. O Tahiri do të mbyll telefonin në fundit. Ishte i mençur se kishe mbjell Shqipërinë me drogë. O Tahiri, tani ka mundësi bëhet bis. Atëre un po ju them. Kjo çështje është një bomb patur. Nëse të njëri të flasë njerëzit apo ta lëm këtë. Tash po të shikoj. Çfarë thash? Dëgjon çfarë vlet? Okej, ja kam thënë se ai, po nuk është ky vendi, nuk është ky studio. S'kemë ardhur këtu. Ta mbyll që mos flasë, ja, ta dëgjoj apo ta dëgjoj. Ta mbyll mos flasë. Po të flasë për gjëra, do të flasë personalisht. Po flas për atë, po flas personalisht. Unë kam bënë një rit pandeo, nuk merret me ty, thash mos flasë me ty. Ai është një pandeo për trafik droge. Dakor, pra do mos po flas me ty, tani po flet për këtë versin. Ai që akuzon trafikant droge, ka mundësi të përgjigjesh për atë që po flisë. Zgërdhje kështu si. Kemi, fal, po lëre më tani më zgërdhje. Po shkëcë. Laj mos nuk ka drejtë. Kemi telefonu për çështë. Ka të drejtë të fyej ty, po qeshin e qeshin, halli se pse qeshka. Tani, a ka mundësi të më përgjigjesh? Ka prokuroria, ka në seancën paraprake,
pretendon që ka quar prova nga letër porosit e Malit Zi, po. E lutem, Fetzi, se nuk do e bëjmë gjyqin bashkë në telefon. Unë nërë, asë për shofë emision dhe temë drejtën nuk jam gjëndje ta vlerësoj. Unë ti që them që jam hetuar për 2 vjetë nga Prokuroria Shqiptare. Jam hetuar për 6 muaj nga Komisioni Hetimor Parlamentar në Parlament. Jam hetuar për 7 muaj nga Prokuroria Italiane dhe jam të gjitha zero. Nuk e asë një provë. Asë lajë që mund të thotë që Sajmir Rajeri është përgjegjës. Mirë, ma atere, do shkoni një gjukatë, do dili pa fajshëm, që farë alike? Një sekundë. Unë s'ka masi halë, vetë më morën telefon, unë s'ka masi halë. Po jo pra se kërkove të ndëryje tani për këtë gjë dhe për të sjaruar një gjë. Tani, unë po të bëjë pyetje tjetër dhe po të them që nga Mali Zi pretendohet që kanë ardhur letër porosi, kam gazetar, ja Klodiana Lala... 8 letër porosi nga Mali Zi. 8 letër porosi, Klodiana Lala ka një pyetje, po. Klodiana Lala ka një pyetje, po.